E kishte bërë gati valixhen për në Kinë. Besniku i tij ndjeu rreziku në një incident që po i afrohej pronares dhe nuk e imagjinoi dot veprimin e qenit. Po nuk keni dëgjuar që kafsha më besnike e shtëpisë të ndjejë rrezikun e një incidenti që po afrohet dhe veprimet e tij të shpëtojnë jetë. Kjo është një ngjarje që i ka ndodhur një gruaje nga Tajvani, të cilën qeni saj Kim e ka shpëtuar nga koronavirusi në Kinë. Teksa gruaja kishte përgatitur valixhet për t'u nisur në Wuhan, Kinë, që tashmë është kthyer në një nga vendet më të rrezikshme në botë, qeni i kishte grisur pasaportën. Më pas, kur gruaja dëgjoi lajmet e kuptoi se veprimi i keqdashës i qenit të saj i kishte shpëtuar asaj jetën. Gruaja ngjarjen e tregoi në rrjetin social Facebook duke shoqëruar postimin me një foto të qenit të saj, teksa i ka grisur pasaportën. Mendoj për këtë tani dhe është shumë prekse. Për fat të mirë, udhtimi im u anullua, ka treguar ajo.